Mirëmbrëma, ja ku takuam sërish në emisionin Kendveshtrim këtu në radiovizion Adrianet. Unë sot jam në studio me Arben Tafajn, nënkryetarin i Partisë Agrare Ambientaliste, si dhe gazetarin dhe drejtorin e agjencisë Trifak, zotin ZENEL ÇELIKU. Mirë se erdhët në emision. Faleminderit. Sigurisht do nisim me çështjen e detit, domethënë një çështje që ka shkaktuar mjaft reagime, domethënë zoti Tafaj, si e shihni ju këtë çështje? Me qenë se s'pari du t'ju falimderoj për ftesën në studio dhe me qenë se televizioni ju gjindet afër brek detit, sigurisht ju bisedën me detin do t'a filonit. Pikrisht, më thonë. Se krejt e arsyshme kjo. Kjo çështje në fakt nuk është hera parë që po diskutohet. Kjo është diskutu si çështje dhe ka qenë e hapur që në kohën e qeverisë Berisha. Ka qenë një çështje e cilën në atë kohë u debatua fort. Për hir të vërtetës në këtë debat u përfshin ushtarak me përvojë, u përfshin njerëz cilët ishin specialistë fushës, ushtarak të dalin në pension, organizata të ndryshme specialistësh dhe pse jo deri tek grupet e shoqërisë civile. Sigurisht u bë një zhurmë goxhë e madhe, kemi ndjekur debate televizive ku urrahen mendime pro dhe kundra. Zgjidhjes së çështjes, po pse jo, më tepër ishte në çështje teknike. Dhe përfundimisht ne e dim se si shkoi kjo çështje. Sot le të themi risillet në skenën politike, por tashmë pa debat, pa pjesëmarrje specialistësh dhe për më tepër në një errësirë të plot, mungesë transparencë të plot. Dhe të vjen keq që specialist, pse jo analist, politikan, nuk janë në gjendje të flasin domethënë të bëjnë një analizë të drejtë, si thosh, të drejtë për drejtë, për shkak se nuk dinë se çfarë përmban vetvete marrëveshja, negociata, bisedime, pra bisedimet vet janë totalisht okulte. Ka dhe gjë tjetër. Populli thotë të bëhen dhe një herë nuse, e di unë se si nusëroj, që do thotë, ne e dim se si shkuan herën e parë negociatat për detin, dhe që ishte gjykata kushtetuese ajo që i prapsoj, le themi, vendimarrjen politike. Sa herë gjykata kushtetuese është inekzistente? Jo vetëm kaq, por ka një gjë tjetër që mu më shqetëson më tepër se sa inekzistence e gjykatës kushtetuese. Fakti se gjithë ajo analizë, gjithë ato specialistë që u përfshinë, pra, le themi, ekspertët më të mirë të shqiptarë që u morën me këtë, në një farë mënyre e dështuan çështjen. Pra, gjykata kushtetuese e quajti e trajtoi, domethënë si shkelje të kushtetutës. Sot, a mund të lejohet që kjo punë t'i lehet vetëm politikës dhe negociatave në tavolinë, qoftë kjo edhe në nivel të ministrës jashtëm, kur ne për një plan rregullues të qytetit Tiranës hapim konkurse ndërkombëtare për të thënë cila studio do ta bëjë më mirë planin rregullues të një qendre të qytetit, çfarë do qoftë ajo. Kur dhe për çështje të tjera më të vogla ofrojmë asistencë ndërkombëtare, pa le pasaj po dalësh për çështjet e financës, për çështje të tjera madhore. Kurse për çështjen e detit, që besoj se një herë do të flitet një histori për këtë. Pra çfarë do lloj zgjidhje marri, nuk do të ketë kthim prapa në histori mas 100, 200, 300 vjetësh dhe ne vazhdojmë ta lejmë kaq të izoluar si çështje dhe në dorë të cilëdo specialist shqiptar qoftë ai kushdo qoftë, duke ditur që janë 5-6 studio gjithsesi në gjithë botën që merren me të drejtën ndërkombëtare të deteve, sepse kjo është një çështje shumë e thellë. Unë nuk jam specialist, unë e trajtoj politikisht çështjen, sepse nuk është vetëm deti, është nën deti, është nën toka, pasurinë ndërkombëtare, të cilat përfshihen ato interesat e mëdha. Përfshihen një sër interesash. Dhe ne këtu, përveç që diskutojmë në nivel politik dhe krejtësisht në mënyrë okulte, në fund fundit nuk thrasim ndihmë dhe asistencë ndërkombëtare të agjencive prestigjioze. Kjo më duket me të vërtetë një veprim tërësisht i gabuar dhe një qëndrim tërësisht i gabuar i ministrisë dhe gjithë atyre që kanë drejtuar këtë problem. Zoti ÇELIKU, çfarë qëndron pas kësaj fasate negociatash? Fakti është që çështja e detit është diskutuar qysh në qeverinë Berisha, gjë e cila u kundërshtu shumë, u debatu shumë
aq sa hyri e gjithë shoqëria shqiptare, politika dhe shoqëria shqiptare në një diskutim edhe një debat shumë të madh. Ishte gjykata kushtetuese, ajo që I tha ndal asaj marrëveshje. Në fakt marrëveshja me qeverinë ndërmjet qeverisë shqiptare dhe qeverisë greke duhte do të ishte bërë qysh në kohën e monizmit edhe gjerë më sot. Në një konferencë ndërkombëtare në Firenze ka qenë vendosur që Shqipëria do të ruaj 6 milje larg nga Italia, 6 milje larg nga Greqia. Që do të thotë, atë marrëveshje që bëri Berisha I është referuar konferencës në Firenze. Ka qenë një konferencë ndërkombëtare detyruar. Me Greqinë, me Italinë gjithçka u rregullua ndërmjet kësaj marrëveshje. Me Greqinë ndodhi që qeveria Berisha negocioi dhe vendosi 6 milje larg bregdetit tonë. Gjitha e zhumë, ndoshta, për mendimin tim, nuk ka qenë teknike, por ka qenë politike. Që opozita sa e kohë, e cila sot është në majorancë, qeverisë, e bërë atë për çështje politike. Çudia më e madhe ndodh në Shqipëri. Ajo opozita asaj kohë sot që drejton vendin, bën një marrëveshje të cilën deri më sot nuk e di askush. Është e fshehtë, konspiracion I madh. Dyshime ka shumë. Nga opozita e sotme, nga shoqëria civile, nga shumë njerëz që e njohin këtë marrëveshje. Por një diçka, ministri I jashtëm I Shqipërisë Ditmir Bushati, gjatë takimeve shumë miqësore në Thojza me homologën e tij grek, ka thënë se Shqipëria është në prag të një marrëveshje historike. Këtë e konfirmoi edhe kryeministri. Cila është kjo marrëveshje historike? Ai hezitoi ta tregonte në opinion. Kjo marrëveshje mund të bëhet fare mirë sipas komisionit dhe konferencës ndërkombëtare në Firenze. Por, a përmban kjo çfarë detyrime ka pala greke nga kërkesat e qeverisë shqiptare? Për shembull, ligjin e luftës, çështjen e çame, që çamat paktën të kenë mundësi të shkojnë në trojet e tyre, në tokën e tyre, të shikojnë ku kanë lindur të parat e tyre, të cilët nuk lejon sot kalin kufirin grek. Përse I përket pastaj ligjit të luftës? Përse pala greke heziton të heqë? Këtë e dim, sepse po të hiqet ligji I luftës, atëhere pala çamët shqiptarët e çamërisë kanë të drejtë kërkojnë provat e tyre. Kështu që ministri I jashtëm grek e deklaroi se historike ndoshta mos bëhet fjalë për çamërinë, domethënë për çamërinë. Nuk është çështja vetëm çështja pasurive këto. Dhe po të hiqet ligji I luftës, ata kanë drejtë kërkojnë në Strasburg pasurinë e tyre. Por ajo që ndodh pastaj publikisht është prononcimi I ministrit grek, I cili tha çështjen e çamrave dhe çështjen e ligjit të luftës nuk e kemi prekur fare. Dhe aq më shumë, ai para pak ditësh deklaroi se shumë shpejt Greqia do fillojë kërkimet për naftë dhe për gaz në 12 miljet që parashikon në marrëveshjen e tyre. A janë 12, a janë 12? Këtë do ta tregoj koha. Zotë Tafaj, një çështje tjetër që po zhvillohet sa kohë është edhe reforma në drejtësi, procesi I vettingut, zgjedhja e KLP-s dhe KLG-s. Si ka qenë ky proces sipas jush? Ky proces në fakt ka një edhe kjo çështje po u shoqëruam me një zhurmë politike, me një përplasje palësh, ku me të drejtë, ku me të padrejtë, ku me zhurm të amplifikume, ku nga një herë edhe pa vëllimin e duhur, të thoja. Por, kjo reform në vetë vete nuk është se po ecëm në shina të shëndechme. E them këte për faktin se edhe kjo është një hap që nuk bëhet as për politikën e ditës, nuk bëhet as për një grup njerëzish, por bëhet, le ta quajmë trashëgimi për popullin shqiptar, që kushtetuta jonë, organet tona drejtësisë, pikërisht ajo pjesë e pushtetit që lidhet me drejtësinë, pra pushteti I tretë, siç e quajmë ne, që duhet të jetë I shkëputur dhe të funksionojë në vete, të ecin shina bashkohor, ashtu sikur se ne jemi mësuar të dëgjojmë drejtësinë në vende të tjera të botës. Gjithsesi, këto dy organe që le themi u zgjodhën dhe
tashmë qytetarët shqiptarë dinë që u zgjodhën me short, pra në një formë krejtësisht të pa denj për këtë lloj organesh. Le të themi kanë bërë një hap falc në drejtimin e duhur. Dhe për në gjykimin tim, prova e parë që se dy njerëzit e parë që u akuzuan dhe janë marrë në hetim, janë pikërisht dy veta që i takojnë opozitës aktuale. Nuk do doja ta pranoja që këto organe do të vazhdojnë të jenë parcial, pra do të jenë të njëanshëm në gjykimin e tyre. Por prova e parë nuk është dhënë e suksesshme. Ndaj, le të themi, i qëndroj gjithë aksionit opozitar në raport me qëndrimin me këto organe dhe me lëvizjet që po bën, që jo çdo gjë po bëhet ashtu siç duhet. Madje hap i parë, po e them edhe një herë, është bërë fals. Dy vetat e parë që janë marrë në pyetje janë pikërisht njerëz të opozitës sonë. Pavarësisht se do të gjykohen, mund dalin të fajshëm, të pafajshëm, sepse ka edhe të tjerë të fajshëm, majthës dhe djathës, për këtë jam krejtësisht i bindur dhe do të dalin. Por ama që provën e parë ta bësh të tillë, për mua u veprua gabim. Pra sipas qysh nuk presim ato që quhen peshqit të mëdhej, që tha zoti Lu para sa kohësh? Unë jo vetëm që nuk pres peshq të mëdhej, të paktën tashti me këto hapa që janë bërë, por edhe peshqit e vegjël që po kapen nga njëna anë e pellgut, jo nga pellgu tjetër. Pra nuk po udhet rrjeta për të kapur ato që duan kapur. Sigurisht është një fat i madh që asistencën e kësaj reforme ose pas asistencës qëndron shteti amerikan. Dhe ne kur themi ambasadori Lu, ne themi politika amerikane, këtë nënkuptojmë, pa dyshim që pavarësisht se ne jemi mësuar që ndeshjen e parë bëjmë me ndërkombëtarët, mundohemi t'i fusim ata në rrugë të gabuar, por unë besoj se është një moment ku nuk mund të fshihemi pas gishtit. Drejtësia shqiptare nuk mund të fshihet pas gishtit. Sido që të zgjidhen ata njerëz që u zgjodhën në këto dy agjenci kryesore, por sido që edhe mund të infiltrohet dikush që nuk i ka larë, si thuash, gjunahet, por do të jetë përsëri pjesë e reformës në drejtësi, unë nuk mund ta quaj të dështuar 100% situatën, pavarësisht nga kjo, dhe hapat e tjerë më të tjeshëm do të na bëjnë, le të themi, koshient për rezultatet të tjera. Zoti Çeliku? Unë ndryshe nga zoti Tafaji, i cili flet pjesërisht, i cili fletë si politikan, unë do të arruj pavarësinë e gazetarit, sa është 23 vjetë investim, edhe bashkë jemi kolegë vjetër. Çështja e vettingut nuk është vetëm, është Biroja Kombëtare e Hetimit dhe SPAKU, Struktura e Posaçme Antikorrupsion. Lidhur me vettingun, për nisme, vettingu është një organizëm që do të luftoj korrupsionin në radhët e gjyqësorit dhe të prokurorisë. Ndërsa Biroja Kombëtare e Hetimit dhe SPAKU do të marrin në hetim të gjithë personalitetet nga president, kryeministër, ministra deri në nivelin më të ulët në administratën shtetërore. Tashi ku jemi lidhur me vettingun? Fakti është që me short u zgjodh KLP-ja dhe KLJ-ja. Pra, Këshilli i Lartë i Prokurorisë dhe Këshilli i Lartë i gjyqësorit, të cilët pa këto vettingun nuk mund të filloj, nuk mund të implementohet. A ishte drejtë si zgjedhje? Mendoj që është vepruar gabim, jam dakord me zonë Tafaj, që është vepruar gabim parasyrëse që të zgjedhen antarët e KLP-s dhe KLJ-s, duhet që parlamentit të ketë një korum prej 93 deputesh prezent në kuvend. Dhe pastaj mund të zgjidhet me 71 vota, mund të zgjidhen antarët. Dhe të jepet rrugë nëpërmjet shortit. Kjo nuk u bë. Ditën që është bërë kjo zgjedhje, ky votim, korumi nuk ka qenë, po kanë qenë 73 deputet prezent në sallë dhe është votuar me 71. Ky është gabimi i parë që kushtetuta nuk lejon. Kushtetuta e ka taksative. 94 deputet prezent në sallë. Pastaj vazhdon procedura. Një kjo, e dyta, opozita me të drejtë ndoshta thotë që antarët e KLP-së, KLJ-së,
si kandidatët, edhe ata që janë zgjedhur kanë qenë të parcaktuar nga shumica sotme. Prej tyre ka pas dy në KLG, në Këshillin e Lartë të Gjyqësorit. Dy prej tyre kanë qenë të anatemuar, sepse njëri ka qenë nga radhët e partive politike, nga Aleanca Kuqezie, dhe tjetri ka qenë një juriste që vjen nga radhët e shoqërisë civile. Por shoqëria civile ka thënë që nuk është në radhët tona. Pra, se ku e kanë gjetur ata dinë. Dhe dy tjerë nga Këshilli i Lartë i prokurorisë, edhe aty kontestohen dy tjerë. Pra, u ngritën këto dy institucione, këto dy struktura shumë të rëndësishme, të cilët do ta implementojnë vetingun, u ngritën mbi bazën e shumë diskutimeve dhe kundërshtive. Mendoj që këtu nuk ndajt një mendim me zonë Tafaj, opozita duhet të ishte prezente në kuvend, duhet të ishte prezente me debatet e saj, duhet të ishte shumë e fort në kundërshti, dhe pastaj mos të dali me vonesë dhe thotë që këtu nuk jemi dakord, është këtë kushtetuta. Nga ana tjetër, shikojmë që amerikanët janë shumë të interesuar që vetingu, Byroja Kombëtare e Hetimit dhe strukturat antikorrupsion të vijnë eficiencë. Pse? Nga opozita thuhet më të madhe se vetingu e vdiq. Ka vdekur. Eksakt. Mendoj që nuk është kështu. Amerikanët dhe Gjermanët që kryesojnë këtë iniciativë, ata do të qenë deri në fund. Por sa funksional do të jetë, sa produktiv do të jetë, këtu ka shumë pikë pyetje. A do të ketë nga dy krahat të kapur? Peshqit të mëdhej? Zoti Tafaj thotë që nga një krah. Zoti Tafaj është pjesë. Nisëm nga premisat e drejta. Zoti Tafaj është pjesë e opozitës. Unë flas si gazetar. Këtë nuk e dim, do e lëm kohës. Por deri tashti po shikojmë që vërtet janë skeduar nga opozita. Pra, nga LSI-ja dhe nga PD-ja. Këto nuk mund të quajmë skandale, por është e shpejtë që të flasim. E përgjithshme është sa besim është krijuar tek opozita në opinion dhe këndërgëmtarët, të cilët po këmbgulin që këto strukturat fillojnë që të godasin krimin, korrupsionin, vjedhjet, gabimet e tjera. Këtu është vështirë ta përcaktojmë tani më tash. Dhe Tafaj, ju përmendët edhe protestat që ju iniciuan në vazhdimësinë e kësaj reforme, të mbështetur në themele jo të mira, thot ju, më thënë, çdo gjë është antikushtetuese. A realizoi sipas jush qëllimin e saj protesta e 27 janarit? Protesta e 27 janarit në fakt ishte një protestë që cilësisht ndryshon nga protestat e më përparme. Shumë veta, dhe unë të të skeroj këtë moment, shumë veta thonë që edhe në vekpamja sasiore, kjo protest ndryshonte, sepse kishte një numër shumë të madhë pjesëmarrësish në protest, gjë që i shton vlerat kësaj proteste. Në fakt, për çështjen e parë, jam plotësisht dakord. Nga vekpamja cilësore, ishte një protest krejtësisht ndryshe. Pse? Për herë të parë, ne pam në tribunë opozitën e bashkuar, në PAM të ligjëronin të gjithë partit opozitare, parlamentare dhe jo parlamentare, ku kësa radhe pra, rolin e lokomotivës nuk e mbajti vetëm partia demokratike, për mbajti gjithë kryetarët e kësaj partije. Ishin pranishëm edhe me fjalimet që mbajtën atë. I pranishëm je kur lëshon mesajë, sepse të pranishëm aty mund kishte, ishim 200.000 shqiptarë, por kryetari partijës jep një mesajë për partijën e vetë dhe për forcën që përfaqëson dhe për gjithë opozitën në rastin tonë. Nga ana tjetër, po nga pikpamja cilësore, unë vura re, ose kam vënë re, një leta quaj një defekt, një ngërç të këtij mitingu, të kësaj proteste. Ku qëndron ky ngërç? Së pari, unë të doje që Partia Demokratike të mos mjaftoj me 5-6 partijit kryesore të opozitës, por në një tërëz të hapur, në një thirrje të hapur, në një takim të hapur, si do që t'ideoj ky takim, të thërriste të gjithë partijit, të gjithë forcat politike opozitare. Sepse
nuk janë vetëm 5, 6, 7, 8 parti, po janë shumë më tepër se aq. Dhe nuk besoj se ka forcë politike aq më tepër sot dhe djatha të neglizhojë këto. Pra nuk e ka luksin ti neglizhojë të mos i bëjë të qëna. Së pari, së dyti. Vetë Partia Demokratike, leadership i saj, duhet të dilte me një thirrje të hapur për gjithë larguarit dhe të pezmatuarit nga Partia Demokratike. E fusë fjallën pezmatim, sepse është tjetër t'jesh i mërzitur dhe t'largohesh me tërsëllim, si kurse 2-3 figura kryesore e kanë tërguar këte me qëndrimin e tyre, është tjetër të pezmatohesh, dhe pezmatimi shuhet, fashitet, sepse shumë prej, do më thonë, në mos gaboj një listë prej 200 e sa vetash që kanë firmosur, ku dihun përqëndrimet të ndryshme me leadershipin e sotëshëm, por shumë prej tyre kanë reflektuar, kanë reaguar tashmë ndryshe, dhe ndjenjë që duan një begenisje, duan një ftesë dhe shumë prej tyre do të vinë. Vinë, sepse është e pa mundur të gjitha do të kenë mlefe, të kenë qëndrimet ndryshme, të kenë në mëndin e tyre një rrugë të dytë që mund të ndjeki Partia Demokratike. Edhe kjo për mua mungoj. Dhe së treti, duhet kishte pa tjetër një ftesë dhe shoqëri civile. Ka plot që diskutojnë që shoqëria civile në Shqipëri nuk ekziston, shoqëria civile është e shitur, shoqëria civile... Jo, shoqëria civile është likuid. Pra ajo transformohet, ndryshon, lëviz, dhe kur të flasim për shoqërinë civile, flasim për grupe interesi, ne flasim për shoqata dhe organizatat të ndryshme, flasim për, nuk po flas për sindikatat, sepse janë diri diku më të ngushta. Por shoqëria civile janë shumë organizatat të ndryshme, të cilat edhe ato duhet përfitur. Nuk më bën pjesë e kësa, no? Nuk pa shtirje, nuk është puna nuk u bën pjesë, në mënyrë individuale, duke ndjerë për brënda, ato mund kënë qenë, kush është aty, edhe i duhet falimderuar cili do që ka marë pjesë, por nuk u bën pjesë, nuk u quajtën të mirë qëna, pra normalisht duhet këtë thirje për këto, sepse shoqëria civile, grupet e interesit organizohen në përmjet thirjeve, në përmjet mesajjeve, ku e shofin veten të përfajsuar tek kjo pjesë. Në fakt, kishte kohë në shumë dispozicion, që nga kohë që është anë quarë si dimë. Mua shë duke qikoj ku ka defektet. Mua mu duke sepse që kjo pjesë qaloi. Dhe flasim për pjesën e dytë. Kishte një numër shumë të madhë, le themi 200.000 pjesë, mitingu mëj madhë historikisht që i ka ndodhë. Ka patur debatë dhe kjo sa kam... Kjo është e vërtet, por unë duhet i dalë kundër kësaj. Si i dalë kundër kësaj? Pa... Nga familja ime, ne jemi 11 veta që votojmë shpi. Vëtëm unë ka mërë pjesë atë. Pra, 10 fishi, 15 fishi, ishin në përshpia cilët me zemër me shpirt ishin ka ishesh. Dhe ishesh nuk i në bandë dot opozitarët. Kush i ndaloj për të shku ato? Pa, nuk mund është dot, nuk shkojnë dot. Pra, sa do që... Se s'ka apsirë rruga? Pa edhe rruga s'ka apsirë. Jo, se si organizua mirë. Jo, jo, së pari. Ka njerës të... friksuar, sepse mund ketë një njeri në pun, dhe aji thot, unë për vetën time thot, nuk e dua, thot, unë duhet t'jem në miting, por po erë dhe unë, do t'ikin nga puna filani. A e është pak? Aji sa janë. Ka njërës të tje që kanë bizneset vogla. Në moment që unë dalë, thot, munesën vjenë policia e bashkis, më vjenë policia e tatimore, dhe mungen tatim. Po dhe këto janë aji sa janë. Po ka të tje që janë të pamundur. Nëna im është 82 vjeç. Ajo me shpirt është në tribun, por nuk mund dalit do të 82 vjeç të rekësh aty. Pra po ka sa të dush të ty në njërë. Pra, në i farë mënyre, gjdo njëri që ka dalë aty, i ka 3, 4, 5 vetët familjes vetë, që me dëshirë do të kishin dalë, po pse jo dhe përshkak të organizimit edhe të strukturave që nuk i kanë përthithur, por nuk po duhet të dalë ke kjo, duhet të dalë që a i numër njerëzish o shumë herë mëj madhë, dhe ne duhet i gëzohemi bolloku të aty, po duhet i gëzohemi dhe njerëzve që janë gati me thirje nesër të i përgjigjen kësaj opozite on block, jo thjesht partijës demokratie, po kësa jo pozitë, ti përgjigjen me votë kur të vi momenti. Unë ke kjo jam shpres plot dhe kam shumë besim që do të ndodhi. Pra, nuk e di a isha i qartë ke kjo që desha të spigoj. Unë do të nga smoja pak me degradin ka bërë zoti Shehi, që thot nuk ishte kompakte, në sensin që aty ishte edhe Lëvizja Socialiste për Integrim. A do të ndërjumë pak që asem lejon? Po, zoti.
Po, protesta, unë kam të drejtën e përgjigjes, pasi përgjigjet. Protesta, prapë, Tafaji nuk mund të hapet shumë, sepse është pjesë e opozitës bashkuar. Edhe unë po të isha prapë, nuk, të njëri në vërmi nuk bëja. Shiko, unë e gjykoj që në filles, opozita ka difete, konkretisht. Basha ka probleme me ish bashkëpunëtorët e tij historik, të cilat akoma nuk ka zgjidhur. Të mos harrojmë se janë figura që janë shumë kredibël në elektoratin e PD-s. Dhe atë që tha Tafaj, ai akoma nuk i ka afruar, për mua është difekt. Basha do të shikoj ku ka defektin dhe si duhet ta zgjidh, që këto njerëz të vinë, sepse janë 8 figura të mëdha. Dhe ato 8 figura bën 200.000 vota që mungojnë sot. Si do të zgjidhej? Atëherë me një pajtim brenda familjes tij. Një, e dyta. Mendoj që protesta që ishte e madhe, jam dakord, kërkonte një mesazh tjetër. Unë kam kap dy momente të cilat mundet ti them këtu pa ne ndrojtje. Monika Kryemadhi deklaroi që Edi Rama të ketë kujdes, se s'do ketë lule tjetër që ta nxjerrë nga situata. Lule tjetër, them për lulin. Atëherë Basha ku doli e tha, neve tha, nuk do kemi një si një nërë tjetër. Pra, të dy aludon që patën e ngacmun njëri tjetërin. Tjetër gjë, shqiptarët janë mërzitur me protesta, me sharje, me bajtosje, me ofendime. Këtu më thuaj, kush që alternativa e opozitës, të cilin unë e kam përkra gjithë kohës time, sepse i përkras një djathe. Kush që platforma, idet që janë hedhur, se një nuk dum të shisi popull, po them populli, po shkëpuz vetën time nga media. Populli nuk do të ditë ashti, që ky është maskara, ky vjedhur, ky hajdute, droga, korupcioni, krimi organizuar, tjera, tjera. Por ti çfarë do hedhësh nesër, që të fitosh besimin e këtij publiku? Aty nuk u fa asgjë. A mund më thuash, kjo nuk është mungesë organizimi, kjo nuk është mungesë përvoje? Dhe këtu, opozita për mua në këtë moment ka çaluar. Opozitës i duhet dalim me propozime konkrete. Neve duham pushtetin, duham votën duhi, të majmë pushtetin, të lagëm këta, që janë të korruptuar, janë të inkriminuar, janë të zhytur në drogë, në klidu me krimin organizuar, dhe neve afrojmë këto mundësira këtë qeverisje. Mendoj që kjo është. Sigurisht, po të hysh një analize, ka plot mirë dhe defekte që gjithse kush i mendon që i ka, sepse në fundit është leadershipi Partisë Demokratike, është një grup politik atje që e drejton, por ne gjithsesi jemi mujavi me jeni dhe ju, se jeni gjithë e parti. Spari, unë gjykoj që kjo protest kishte një hap, dhe këtë do të lidhe me përgjigjen e asaj që Zoti Shehi ka artikulu, ishte një hap ku ngjizi aleancën PD-LSI. Deri një ditë përpara kishim, jo kanë bërë mbledhje bashkë, jo janë takuar filan vend, kanë hëngri drejt puna apo se kanë ashtu, kanë konsumuar këtë, kurse aty opozita shqiptare njef Partinë Demokratike dhe Lëvizjen Socialiste. Por që kanë qenë edhe kundërshtar në zonë, mos harrojmë se gjithë arsenali sa besim do të ketë publiku për këtë. Shtoi kësaj që deri dje ata ishin kundërshtar, atëherë është shumë e vështirë në gjykimin tim të japësh mesazhe të drejtë për drejtë, aq më tepër platforma politike, sepse platformat politike 100 ditë apo i kishte bëu 100 ditë qeveria Rama 2. Nuk mund t'i japësh dot platformë politike se si do të drejtosh ti, ku do të godasësh ti, sepse në fund-fundit ai ka edhe 3 vjet të tjera për tu. Ti kërko votën. Kërko votën besimin si. Nuk di në platformë çfarë. Vetëm hedh çashka kundër opozitës. Unë gjykoj. Si do të thosh Partia Demokratike, përveç se sa, le themi, nëse shkon fjala martesë me LSI-n, rimartesë, ribashkimi me LSI-n, kërkoj të ngrejë dhe një lloj fryme, pra që ne po bashkohemi, ne do të ngrihemi, bëni gati se ne tashmë do të ngrejmë vrullin, hovin popullor dhe do t'i keni kundra këta njerëz. Dalim rastin tek e dyta.
Ne sot kemi artistët që dalin rrugë. Kan 70 veta ishin sall herën e parë, u bën nuk e di sa veta tashti, 5000 veta fitët. Apo ka një lëvizje studentore, po jo tamam studentore, po janë dhe pedagogët, të cilët po ngrihen për çfarë probleme të tyre. Ka lëvizje të tjera naftëtarët ishin pak më përpara që pavarësisht se nuk pranuan. Arsimtarët pa rroga, pedagogët pa rroga. Arsimtarët pa rroga, pedagogët. Pra, se bashkohani këtyre ju? Një sekond. Kërrimove? Tu po ka vatra të shumta që po shpërthejnë dhe nuk po kontrollohen dot. Kush opozita po? Se ke një qeveri shumë të fortë. Jo, ke një. Po kush opozita këtu më thuaj, çka është opozita? Ah, shife. Opozita e dha mesazhin. U bashku. Kjo është mesazhi. U bashku me LSI-n, me Partinë Agrare Ambientaliste, me Partinë e Zotit Çi, me këtë. I munguan këto tre elementë që unë e thash dhe unë ne do të jemi përsëri dhe do të kemi doshta edhe në ftesë edhe në studio dhe do themi a u bën këto tre tërheza? Pra a u thirrën të mërziturit nga PD-ja? Pse? Ju përmendët mirë gjashtë le të themi pjesëtar historik Partisë Demokratike, jam shumë dakord, por aty ishin 200 firmatar, drejtora bashkie, njerëz, ku diun që kanë qenë. Po çka ka një drejtor bashkie, po themi për të mërzit për jetë me Partinë Demokratike, nuk po them me Lulzim Bashën, me Partinë as i gjoska. Nuk ket pasi 15 momentit, por ai kthehet në shtëpi e vet. Ai e ndjen veten që është i djathtë. Pra, çfarë ka ku dëgjon një po LSI-ja e djathtësh? Pra, LSI-ja është pjesë strategjike e kësaj betaje. Jo, ju jeni aleancë me LSI-n. E djathtësh? Sepse tash un kam bërë një shkrim para se ka qenë viti ka qenë janari 2013. Po. Dhe shkrimi im ka qenë ideja që po zinë një vulkan brenda PD-së dhe LSI-së. Dhe një ditë nuk do të jetë larg që do të plasi lava dhe do marrë përpara gjithçka që është ndërtuar në këto 4 vjet, krushtia e madhe për DLSI dhe ndodhi. U divorcuan. U martu me PS-n. Tashi prap martohet me PD-n. Kush do të besojë këtë? Një. E dyta, ju jeni partia agrare. Jeni partia e dytë më e fuqishme në opozitën e bashkuar deri dje pa LSI-n. Kupto? Më thuj, kush nga ju e shikon solide këtë opozit me LSI-n? Dhe tjetër përsej përket organizimit që mendoj se ka pas defekte tek ju ku them opozita e bashkuar me gjithë LSI-n brenda. Si ju duket mesazhi thirrja e ambasadës amerikane? Qytetarë i bëjmë thirrje qytetarëve amerikan që të mos rrinë në qendra publike, po të qëndrojnë larg tyre për shkak se protesta edhe mund të rebelohet. Ma thuj që si shikon? Shikon, e para punës unë koment mbi deklaratat e ambasadës amerikane, po parlemrimet që ka bo jo këte, komenti është për organizimin themu, se kësaj së mundi për shkomen. Unë besoj që gjdo ambasad, apo jo, e bën këte për t'i dalë haku për përca masa. Se bëri ambasada britanike? Po në basë e ka bot mrençë me një ofimin. Jo, se ka bërë, publike themi. Por që, le themi, opozita shqiptare, populli i Tiranës kryesisht, por edhe shqiptarët në tërësinë vetë, treguan që din të protestojnë dhe të kthehen që. O pra pikërisht juve, më fal. Ju, unë i kuptoj shumë ju. Sepse nuk mund dini nga domethënë kundër rrymës ku jeni. Por ju, kur them ju, opozita, kryesisht PD-ja, e ndikuar nga LSI-ja, do t'i bënte të qartë opinionit vendas dhe ndërkombëtar që protesta jonë do të jetë paqësore demokratike, nuk do ketë asnjë ngjarje. Një e dyta, ato që thatë juve, këto shoqata, këto organizatat, pse nuk i afroj? A është këtu mungesë? Pe përmendë, po nuk thej që është defekt. I përmenda si defekt, unë thash që ishin tre defekte, pra ishin nuk thirri njerëzit e vetë, të pezmatuar, edhe përmenda, nuk thirri organizatat shoqërisë civile dhe nuk thirri në tërësinë e vetë gjithë blokun e partive. Ore, një parti mund të ketë edhe 300 anëtarë. Mund të ketë 150 anëtar, gjithë merr 500 vota në Tiranë. Ti si Parti Demokratike, ti si djathje nevojtar për ato, sepse e di këtë ke për. Po pse si afrove pra? Këto janë 200.000 vota që ti të mungojnë. Ne shiko, edhe ne sot që kemi dalë këtu, kemi detyrimin. Alternativa zoti Tafaj duhet. Alternativa duhet hedhur në publik nga partitë e kësaj opozite të bashkuar, që unë për veten time e simpatizoj dhe mund ta përkra.
jo si gazetar, po si njeri. Por, si qytetar, por, duhet dalish me alternativa, me ide, me projekcione të konkrete. Nëse nuk do afrosh njerëz më. Hiku kohë që ofendojnë, baltosin, hedhin akuzën nga më ndryshmet, se akuzo, akuzo, thuj çfarë thush, sepse diçka ngelet. Iku e kohë, shqiptarët nuk duan më. Gjithsesi, në shtesë të argumentit që thash fillim që në këtë periudhë, në këtë me 27, pra asnjë nga partitë nuk mund të dilte me platformë politike dhe me hapa të më të tjeshme. Është fakti se me të vërtet për herë të parë dolën publikisht, pra politikisht partia kjo demokratike me Lëvizjen Socialiste për Integrim. Por ata nuk i kanë ratifikuar qëndrimet e tyre, sepse në ditët në vijim për të mos ndodhur ato që ndodhën në qeverisjen, le të themi, Berisha 2, në qeverinë Berisha 2, apo në Rama 1, që LSI-ja i heri ishte fati më i madh, domethënë e bekuar nga Perëndia që e kemi për të marrë pushtetin, dhe pastaj deli e zez, sepse kështu apo jo? Po Rama fillim tha, ne kemi bekimin që kemi Lëvizjen Socialiste për Integrim, dhe sot thot, tepsin ta kemi vetëm, mos më futet njëri ke timoni, mos të mulet njëri prejër, se këto në shkatërun, këto në bo. Pra, po të njëtët politikani, jere këthe një, jere këthe në ne. Për të mos ndodhur kjo, unë gjykoj që këto dy parti, me qenë se do t'jenë edhe si penqesh, i thonë njëzit, pa do t'jenë dy kërësorë që do t'atarekin, le thimi opozitën, duhet të ratifikojnë qëndrimet e tyre, programet e tyre, platformat e tyre, që në momentin kur të duhet, dhe që unë besoj që akoma nuk është pjekur situata për të dalë realisht me lëvizje në rrug dhe lëvizje politike, atëhere do të kemi platformat e një. Shiko, unë du të ashtri diskutimin në dy pista, të cilët nuk e preguar, dhe jetë ashti. Partia Demokratike dhe LSI-ja, që janë dy bashkullëtarët kryesor të opozitës si shtatë dhe ju, kanë politikat brëndshme dhe tjashme. Në politikët e brëndshme e thamë ku janë defektet. Në politikët e jashme kanë defekte shumë madhore. Konkretisht, PD-ja nxjerr element midis tyre edhe LSI-ja që anatemojnë ambasadorin amerikan për ndërhyrje, për një anshmëri, për gabime, në fojza si shtonë ata, edhe për përkraje të një spalë. Nga anë tjetër kemi majorancën e sotme, e cila mënyrë të çuditshme, të papritur, përkrau një rezolut të KB-s, e cila ishte kundër Shtetit Bashkuar të Amerikës. Tashi dalim pikën e parë. Në kohën që ambasadë, do të kemi parasysh këtë, që ambasadori amerikan nuk flet kurrë në emër të tij, por flet në emër të Washingtonit zyrtar. Dhe kjo është e padiskutueshme. Po neve kemi bërë kundërshtar çdo ambasador. Pra, PD-ja, kryesisht. Çdo ambasador amerikan që ka qenë, e ka bërë kundërshtar, e ka bërë të korruptuar, s'ka lënë akuzë pa hedhur. Gabim më i madh në politikën e jashtme. Dhe këtu duhet ndaloj. Në qoftë se ambasadori amerikan prononcohet, nuk flet me simpatia personale, sikur se thuhet, tash ti von, dje, sotet, për dje. Ai flet çfarë thot Washingtoni. Kjo duhet të jetë shumë i sigurt, shumë i qartë. Dhe nuk ka përse të thuat ambasadori, sepse publiku e kupton, nuk ka më budolli që ti po i kundërvijë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Dhe në një moment kur Shtetet e Bashkuara të Amerikës në mbretë ambasadorit kritikojnë majorancën, me një herë hidhesh dhe thua Amerika, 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 pra ti Amerikën e do kur ti je mirë, dhe në kohën që të kritikon ti thua Amerika po mban një anshmëri. Gabimi i madh i politikës të PD-s dhe të LSI-s. Pa dalë në detaje me figurat individe. Nga ana tjetër kemi PS-n që po qeveris vendin në mënyrë çuditshme shko dhe voton një rezolutë që ishte kundër Shtetit të Bashkuar të Amerikës. Po kjo nuk është çudi, edhe kjo çudi e madhe. Sepse ti deri tash ti e ke partner kryesor, e thot PD-ja, e thot PS-ja, partner kryesor, dhe shpesh e përplasesh, shpesh e del kundër rrymës, del nga shinat. Është e çuditshme. Kjo është një fenomen shqiptar apo një fenomen politik? Mendoj që është fenomen politik, sepse shqiptarët e kanë të qartë
që Amerika që në 13-ën kur Shqipëria u coptu, ka qenë avokati I Shqipërisë. Aq më shumë në vitet pas 90-s, në këto 25 vjet demokraci, është Amerika në çdo hap e ka mbështetur Shqipërinë, e ka ndihmuar në gjitha format, duke filluar në financa edhe në arenën ndërkombëtare. Kështu që për sa I përket opozitës, them opozita duhet shikoj edhe marrëdhënien ndërkombëtare. Sepse me ndërkombëtarët është bërë gati kundërshtar, mos themi armik. Kjo është një pjesë shumë e rëndësishme. Këtë duhet ta kesh parasysh çdo politikan, jo ju që jeni këtu, po kudo. Sepse pa përkrahjen e ndërkombëtarëve, kotosh, asnjë forcë politike nuk vjen në pushtet. Shqiptarët janë shumë të ndikuar nga kjo. Zotë Tafaj, çfarë pritet të ndodhë në të ardhmen? Fjalën për vazhdimsinë e protestave, është anoncuar që do ketë protesta në vazhdim. Shiko, unë ndaj edhe një gjykim tjetër. Çështja e pjesëmarrjes në protestë, e kësaj fryme opozitarizmi që në fakt është ngritur në mes shqiptarëve, nuk është aq për merit të Partisë Demokratike apo të partive tjera opozitare. Është më shumë për shkak të sjelljes politike që ka qeveria, partia socialiste me qeverinë, me mënyrën se si po I qeverisë këtë vend. Është për shkak të varfërisë që po vjen në rritje. Dhe kjo nuk është thjesht për artikulim me qenë se ne jemi sot në studio. Por pyeti shqiptarët, kur keni qenë më mirë? Keni qenë para 5 vitesh apo keni qenë tani? Kur keni tregtarët e vegjël, kur keni fitu më shumë lek me që fëmijët e juaj në shkollë, I keni fitu më 5 a 7 vjetë për para, apo tani? Kur keni ble më shumë ushqime për shpinë, I bleni sot, apo I keni bler atere? Pra, është e dukshme mënyra se si po qeveriset vëndynë. Së dyti, flitet shumë për reforma. Reform. Në gjitha teorit ekonomike, reforma nuk ka reform pa efekte anësore. Absolutisht, në asnjë vend botës, ku do qoftë, të mençur janë ata burra shteti, ata ekipe qeverisëse, të cilat arrin të masin nivelin, thellësin e efekteve ekonomike të reformave. Unë nuk shof asnjëherë, asnjë analizë, pa le më diskutim të hapur publik, pa le të thithësh edhe mendimin e opozitës, pa le të marrësh grupet e interesit, pa le të marrësh specialistë të cilët kanë një jetë që punojnë. O shumë bukur, se shive që rëthonë, të rinjë, sepse të rinjë duke cikur janë pa njolla. Po I riu me të vërtet është pa njolla, po s'ka asë eksperiencë. Kusa I vjetëri, me të vërtet mund të këtë bërë shumë gabime. Ma, ka bërë gabime, por ka eksperiencë, nuk I bënë më përstytje të gabime. Kusa I riu do dhe eksperimentoj mund bjeri përsi. Pra, këto reforma që përbohen, nuk ka, do më thonë, nuk përshofim fare të përshohen apo të meren vendime gjatë procesëve të konsultimit. Kjo është një defekt shumë I madhë I qeverisit. Dhe ndaj unë jam I bindur që kjo frym kundështie, pra kjo ndjenjë për të mos e duruar më këtë lloj qeverisje apo menaxhimi të ekonomisë, pse jo dhe të politikës e gjithë shka në të Shqipëri, tashmë duhet të përfundoj, duhet të mbaroj. Dhe kjo është fat I madh për opozitën shqiptare, kjo sigurisht është barrë rënd për popullin tonë, sepse në fundit boll kemi vujt, por gjithsesi, për tashi unë duhet dalë përsëri për t'i dhënë një çerek përgjigje gazetarit një njohur, zotit Çeliku, sigurisht pajtohem 100% me atë analizë që bët ju, përsa I përket qëndrimeve të forcave politike, pra politikës shqiptare në raport me Amerikën, po pse në raport edhe me ambasador të tjerë, edhe të BE-së, edhe me përfaqësues të tjerë, që mbajnë qëndrime kulisash, qëndrime të vogla të cilat jo vetëm që s'na nderojnë, po na turpërojnë në opinionin ndërkombëtar. Ndaj, unë them që barrën më të madhe, sepse është fat I madh që populli shqiptar është popull pro-amerikan, nuk e di se si e kemi këtë peshesh, po gjithsesi jemi populli në Balkan, ku diun, nështë edhe në gjithë botën, që duam shtetin Amerikan dashës. Dhe qeverit, sa do të bëjnë lojrat vogla, sa do të bëjnë cicmice, unë kam përshtypjen që Amerika e madhe, nuk mund të ndëshkoj popullin tonë
për shkak të zënkave të vogla, për shkak të qëndrimeve meskine të njërit politikan apo politikanit tjetër. Kësisoj, edhe kjo reforma ndërsi, pse jo dhe këto institucione, spaku e të tjera që pëngrije, do t'jen në dobi të shqiptarve dhe pa tjetër për ti peshku i mëdhe i vogël, nuk ka rënsi peshku peshkjuat, pra për ta sjell në din këtë politik që ne sot nuk e kemi hak për hir të vërtetës. Zotë Çeliku, për ta mbyllur, unë mbaj të njëjtin mendim me zotin Tafaj për sa i përket gabimeve të kësaj qeverie. Fakti që droga trumbetohet në gjithë Evropën, se në Shqipëri ka marrë fushat, kjo është një defekt shumë i madh, dhe pavci e saj për të ndaluar këtë katraore. Fakti që shqiptarët kanë qenë 5 vite më mirë, ka bërë që shqiptarët të tjenë të ndjeshëm. Por, prap dalë tek opozita. Këtë e në favore për opozitën, të cilët opozita duhet t'i mbledhë këta njerës, këto defekte t'i kapë dhe t'i përdori për të luftuar majorancën. Pse nuk i kapë, pse nuk i afronë, pse nuk i trumbetonë, pse nuk i diskutonë, pse nuk i politika bëhet në ligjvënës, në kuvendë. Përse duhet të lenë kuvendin? Është një përvoje hidhur, kur dë bëhe ligji për ndarjen të reformës territoriale, opozita hiku. E la, dhe sot ankohet, përse, Shqipëria duhet këtë 84 bashki, ti u largove, atë të ngeni do me 6 aty, atë vendosin me 63 bashki, ndoshtë e ju interesoj të majtëve. Ja pra, këshu nuk duhet largovesh nga fush beteja, sepse kanë nga ta që thonë, djegim ne dhe të ashtit të hedhim poshte dhe mandatet. Po të e shfar të bëjnë ata? Ata të bëjnë, ata e shfar mendojnë, shfar kanë ato në familjën e tyre, shfar diskutojnë. Puna është që një forcë politike, e cila kërkon të vinë esën pushtet, duhet tjetë gjandar i gjdo qeverie, duhet tjetë avukat i popullit. Sot, vërtet, është, po shikëm njërës të varfër rrugve, asistenca është limituar, por ka një fenomen për prapë më negativ, është rritur analfabetizmi, që nuk e prek as kush. Unë kam djeni edhe shifra, të shkoj analfabetizmi në shfaz, në shifrat 11% është katraure. Ka fshatrat të tërë që nuk kanë shkolla, ka qytete që rrinë me trekat e shkolla, unë i kam një database, atëhere, përse? Nuk ndërhin, përse nuk e merë këtë kontingent të afrosh. Pra, këtu mendoj politikat e partive politike dunë eksperiencë. Ndoshta, për dhe si mungon eksperienca. Eksperiencë që kishe Berisha, du t'i avi pasarës e ti. Ndryshe, opozita do ketë një kodë gjatë në opozitë. Plus, edhe të përsëris, du të regulloj mardhenjet me ndërkombëtarët. Zotë Çeliku, zotë Tafaj, në falenderoj që kishtë nësat në misionin këtë vështrem. Falenderoj për ftesën. Falenderoj. Të ndërruar të shikues, ishim në studio me nënkryetarën e partisë agrarë ambientaliste, zotin Arben Tafaj, si dhe gazetarin Zenel Çeliku. Unë rritë takim sërish në misionin e ardhshëm, bashkë, natën e mirë.